Prej kur akuzuan njëri tjetrin pas takimeve në Bruxelles një ditë më parë, nuk kanë folur mes vete. Madje kryeministri Albin Kurti, komunikimin me shefin e diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell, ja ka lënë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilave edhe u pranoi propozimin për shtyrje 48 orëshe të vendimit për targat ilegale. Po i bëjmë përpjekjet maksimale, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e sidomos ambasadori Hovenier, ata janë në kontakt me Bruxelin. Për ndërmjetësuesin në dialog me Serbin, Kurti thotë se duhet ta korrigjoj qasjen e SHN-s, kur sipas tij e hoqi nga tavolina temën e madhe të normalizimit të marrëdhënieve mes dy shteteve. Besoj që korrigjimi i gabimit të zotit Borrell është i domosdoshëm. Ai është gabim i madh që të braktiset biseda për normalizim. Ky thotë se afati shtyrjes është i ngjeshur për ta gjetur zgjidhjen. Asë një sekund nuk e kam të mendoj se si mund të dështoj këtë gjë. Vendorët, ndërkombëtarët, shteti i Kosovës me institucione, presidentja, krye parlamentari, unë e gjithë qeveria dhe ambasadorët e kuinte këtu, ambasadori i Bashkimit Evropian, Brukseli, Washingtoni, Parisi, Berlini, që të gjithë janë të angazhuar që të ketë sukses. Megjithatë, shefi i qeverisë kosovare vazhdon të këmbgul që liderët nga Prishtina e Beogradi nuk duhet të lëshohen në tema teknike, derisa tregohet i gatshëm për një takim të radhës me Aleksandar Vučić brenda këtyre 48 orëve.